Në shqiptarë dhe besimtarë të duhen fort. Pra është zgjidhur si një figurë konsensuale për të shuar këto konflikti. Dhe sigurisht që ka patur dakordësi besoj mes të dyja palëve, qoftë nga pala turke apo edhe nga komuniteti musliman shqiptar. Në të kundërt nuk do ishte bërë ky hap drejt inaugurimit, do kishte ngelur në të njëjtat stadë. Po jemi sinqert, ju përmendët që para 3 muajsh u dhjoti mufti. Në fakt sot është 6 muaj, por do të rija në fjalë. Është fix ajo figura që u zgjodh në çdo moment të parë që u zgjidhur mufti i Tiranës. Unë e kam ndier këtë letëmë redaktimin që ky dhe edhe imam i kësaj xhamie, sepse është një pikë ndërmjetme ndërmjet një institucioni donatorëve dhe popullit. Është ajo pika e mes. Ai tregon që Bermudës i thit gjithë dhe i bën dhe në këtë mënyrë komuniteti musliman shqiptar edhe nëse nuk do të ketë përfaqësinë drejt për drejt të drejtuesit të saj të bujar Spahiut konsiderohet e përfaqësuar në edhe në bordin. Dashur pa dashur shkruaj Myftiu Tiranë, i cili varet si institucion drejt për drejt nga komuniteti musliman. Pa dashur po. Pra si një i deleguar në një mënyrë apo në një tjetër për shkak të një lloj përplasje. Një figurë që kënaq të dyja palët dhe kjo është e qartë që është për popullin shqiptar në një konferencë X, nuk çon kryetarin e shtetit, po çon një ministër, çon një deputet, çon një të vendit e shumë gjëra tjera. Kjo është e njëjta gjë është. Që kur zgjodh ishte një figurë konsensuale që bënte një lidhje ndërmjet besimtarëve të thjeshtë, drejtimit të popullit turk, le të themi, apo donatorëve, le të quajmë donatorë, se ato janë dhuruesit në atë konkret. Ka patur edhe të tjerë në djenin tuaj që mund të ishin? Nuk kam ndonjë informacion, po besoj që ky ka qenë vetëm një emër në komunitetin musliman që është diskutuar. Nuk e di sa e vërtetë është lajmi, sepse zotria imami turk me stadion e ka përgjigjur shtruar. E ka fshirë postimin, po. Domethënë, ka qenë një gjë në diskutim, që është hedhur dhe pastaj në momentin e parë që është fshirë dhe është kontaktuar, vetëm që le të shohim deri në fund çfarë do ndodhë. Domethënë nuk është se ka pranuar të prononcohet. Nuk prartohet edhe mundësia e surprizave ditën e nesërme, pra gjithçka. Atë jam duke thënë, pra le ta shohim nesër surprizën. Gjithçka mund të ndodhë. Do nuk qa forë që t'ishte imam ndërshuar. Sepse ne po shpresonim që të paktën në panorama deri më sot t'ishte e qartë, pra t'ishte vendosur edhe imam, me gjitha të duket qartë që ka vënd për surpriza. Unë personalisht kam një teori time që them çdo shkollë që hapet në bëllet një derë bukur, e çdo institucion një mirë fill që hapet fetar, në bëllet një derë të mos edukimit të rinjës, që çdo institucion fetar, i kujdo kujtë institucioni që asë një të keshë nuk ka për cilë për imin, për kontingentin e besimtarve. Jo, sigurisht, ne nuk e kemi fare këtë diskutime dhe këtë debat. Po, gjithë ideja është të kjo që ka pasuar, pra. Do që dhe drejtoj dhe një person i specializuar, pra, unë i shkolluar specifikisht. Pra, unë dhe do të në kjeta të ta grim, të tarë, për ta drejtuar komunitetin që të kontingent besimtarë që do këtë në gjaminë. Ju keni patur mundësi të vizitoni ambjente të brëndshme të gjamisë? Nuk me lihoj të atëjmë, sepse e kam bërë në mënyrë private, por po. Në mënyrë private, po gjithë se si diçka besoj mund në zbuloni mbi atë se qëfar dhe të shojmë nesër. Në tashë, është karakteristike e ndërtimit të gjamiave të turke, është një hapësirë shumë e madhe, ku ka vënd falje, ku ka hapësirë, që ata fëmijët ta në vejgjën, unë si kamë të vejgjën, në vjen kejtë, në dimëse, të keni një vënd ku luan, pra, nuk e di nëse keni vizituar në Raja Sofia, nëse gjamin e blu, ka një hapësirë ku njerëzit falin, ka një hapësirë ku njerëzit vizitojnë, lëvizin, rrin, plan, nëse njeriu do të meditoj, ka shumë hapësirë për këtë, ka një ngjyrë jashtëzakonisht shumë të bamë, të bukur, e cila të rezaton një lloj qetësie shpirtërore të jashtëzakonshme. Më kujtohet edhe shtëpiat e vjetra të Tiranës, që luheshin vetëm ato bardhë ti futesh brenda dhe e ndjeje aromën e shtëpisë. Nuk e di unë sërish se kam ndjerë veten aty brenda. Aroma e shtëpisë. Do më thënë, duket të faktën për jetimi jo të ntela, ka që i madhë, sa që na e përcjel... Na e përcjel edhe në studion, faktë, gjithë për jetimin që ke, edhe duket si kur këto debatet janë dytësore, po me gjitha të... Pra ta i them, po mua nuk ka fare në cikur të drejtojt në jetë në matën e parë, o shka që rëndishme që ajo dere mbyllur ka që vjetë, ajo gjë e sponsorizuar e shumë shtrejnë, të hapet, dhe ne të kemi aksesin, mos të shtëm dhe në fund të dynjas, për të falu një namaz nëse kemi aftir dhe kohë, për të falim dhe ajo gjami që duam. Gjamia pa punë, për nga një njëri u në qëtë në një vëqë në djeti qëtë. Unë besë që të kjo gjami, për këtë për gjithë njërëzit
për të moshuar që duan një parqetësie, për të rinj që kanë një fëmijë për dore, e shumë aftira të tjera, ose edhe aftira biznesi, që do shikohen gradualisht, ose kam idenë si jam menaxhuar, se nuk jam pjesë e strukturave të drejtimit, edhe nuk e kam këtë informacion, do doja të kisha për nuk e kam, shok të biznetet vogla, cilat ka hapësir garajë, pra ti nuk do lodhësh me arti randës të rreth, për me parku makinën se do farësh një nama, edhe nuk e kisi do menaxhuar të pjesa garaj, edhe një pyetje. Ideja është që do ndalosh, atë që ne kemi shumë merak në Shqipëri, kahve, do e pim sa të falemi.